Teksa organizata botërore e shëndetësisë ka lëshuar alarmin se nën produktet e mishit, si salami dhe proshuta, rrisin rrezikun e sëmundjeve kancerogjene. Në vendin tonë situata është akoma më alarmante. Nga një vëzhgim i bërë në një nga firmat më prestigjioze të përpunimit të mishit, faktet janë këto. Produkti ka datën e prodhimit, por aty i mungon data e skadencës. Mungesa e inspektimeve në këto firma i lë qytetarët të ekspozuar para rrezikut, pasi ato nuk e dinë se produkti ka skaduar apo jo, por edhe nëse konsumi i tij është i rrezikshëm apo jo. Kam shumë frikë nga sallami në Shqipëri, sidomos në Shqipëri. Nuk e di, mund të helmohem. Gjitha ato mbeturinat që mbeten nëpër këto që më kalon afati, të gjitha të hedhin mbeturinat, i grinë dhe i hedhin aty e na japin ne. Nuk ka cilësi, nuk ka kontroll. Që të jetë tamam kontroll, pa s'ka asnjë farë sigurie nuk ka. Nuk më duket vetë forcësor, po çfarë bëjmë ne populli gjithmonë? Disa janë etiketat përzime, i ke prazish lëmç në salë, pa pikat e vogla, po thosh nuk ekziston. Po, ekziston pak, ne shimin në periferi, bëj fjallë, dhe këtu në qenë dhe që këpimin në periferi, nuk ekzistojnë etiketa saldam. Me dëshime, me thëndajte me dëshime. Por si pas dëshmive të qytetarve, nuk mungojnë rastet që përbërës të dyshimt, ndodhe në nën produktet e mishit, të shitura në dyqane që pretendojnë, cilësi dhe shërbim. Nuk është fare cilësor dhe nuk e ham fare. Pse nuk e hami? Pse s'është i kontroluar? Qa nuk hidhet brenda? Kështu që... Ju ka ndodhur ndonjëherë që ta merrni salamin dhe të dalni prishur ose dhier? Me mbeturina brenda me, aty dhe bisht miu. Ne kemi marrë edhe salam, edhe ishte që nuk edhe me edhe qenit ja ithje. Ishte me një fjalë ishte shumë i keq. Shumë i keq. E hodhën, se realiteti tash që nuk ka e siguri që s'ka kontroll tamam që të haj populli ose mileti një gjë të saktë. Ashtu si shprehen edhe mjekët, njeriu është çfarë konsumon, ndërkohë që në vendin ton mungesa e kontrollit të këtyre produkteve na ka lënë plotësisht të ekspozuar në çdo lloj rreziku. Edhe firma të mëdha që prodhojnë dhe tregtojnë produkte të tilla nuk janë transparente, çka e shton edhe më shumë frikën e manipulimit me këto produkte të rrezikshme.